Unë mendoj se ai shërbim I keq që ka bërë gjykata kushtetuese vitit 2011 sa I përket zgjedhjes së zotit Vexhet Pacollit, tani do t'i kushtoj edhe vetë Hashim Thaçit se nëse merret interpretimi I këtij aktgjykimi, nëse nuk ka interpretime të tjera nga gjykata kushtetuese e Kosovës në vitin 2016, është e pamundshme, jo Hashim Thaçi, po secili pretendent që tani për tani që nuk përkrahet nga opozita që mund të zgjedhet të presidenti I Kosovës. Ne kemi situatën ku është shumë e qartë në bazë të dispozitave kushtetuese se presidenti mund të zgjidhet nëse për të votojnë shumica e deputetëve prezent, që në bazë të aktgjykimit të gjykatës kushtetuese në rastin e vendosjes për lidhshmërinë e zgjedhjes së ish presidentit zotit Pacolli, Vexhet Pacolli, gjykata kushtetuese faktikisht ka konstatuar se duhet fillimisht kanë obligim spaku moral që të jenë të gjithë deputet prezent në sallën e kuvendit Kosovës, pastaj përveç atyre që kanë marrë leje nga kryesuesi I kuvendit, pastaj nëse nuk zgjidhet në rastin e parë, nëse nuk I merr pretendenti më tepër se 61 vota, do të thotë shumicën e votave, shkohet në votimin e dytë, ku mjaftojnë 2/3 e deputetëve që të jenë, nëse respektohet kushtetuta, nëse respektohet rregulloret e kuvendit, dhe nëse respektohet edhe aktgjykimi I gjykatës kushtetuese, është e pamundshme që Hashim Thaçi, Rafet Rama apo kushdo tjetër që pretendon të zgjedhet presidenti I Kosovës që mund të zgjedhet në mënyrë të lehtëshme dhe të drejtë, sepse pengesa kryesore është kushtetuta e Kosovës dhe pengesa e dytë është aktgjykimi I gjykatës kushtetuese të vitit 2011. Çdo formë tjetër do të jetë shkelje e ligjeve dhe me siguri që pa opozitën është e pamundshme që në mënyrë të drejtë, të lehtëshme dhe kushtetuese të zgjedhet një pretendent që pretendon bëhet kryetar I Kosovës apo të merr pjedestralin e faktikisht merr mandatin e të gjithë deputetëve. Unë besoj se është shumë e qartë, por e di që aktgjykimi ka shumë mangësi, edhe vetë aktgjykimi I cili nga kohë është përdorur, themi kushtimisht kundër Vexhet Pacollit, I cili e ka shkarkuar nga të qenurit president I Kosovës, por tani ky aktgjykim mund t'i hakmerret secili I cili nuk e ka bekimin e opozitës së